Rreth 500 banor të fshatit Golem, pjesë e njësisë administrative Rrethina, prej më shumë se 5 muaj zhvuen nga mungesa e ujit të pishëm në këtë zonë. Këtë probleme konfirmon banori i kësaj zone, Simon Molla. A i shprejt se për të siguruar ujin e pishëm, detyrohet të blej bote me ujë çdo ditë. Po bëhen 8 vjet që jam lagjën Golem dhe nuk kena ujë të pishëm. Edhe posat, një kuzhin na kanë shterë dhe kena nej fiks 4 muaj pa ujë, vetë i blejmë bota. Edhe kanalizimit, ujë që kanë tonë kohën bësh dhe s'na vjena si pik ujë në lagjën tonë, ku e në rrëth 500 vetë. Banori tregon se familjet që përfitojnë ndihmë ekonomike pothuajse e kanë të pamundur që të blejnë ujin e pishëm dhe të sigurojnë sasinë e nevojshme të çdo muaji që i nevojitet atyre. Tonë ekonomike sa kanë 34.000 lekë kam nime ekonomike në mujt. Tash më rëmen se sa mund jena në zhenë e mirë për baluna këtë vlerë lekut. Botët më ujt tash më rëmen një bëtë se tash i kanë shumë kushtet të levatrice, uje, banjo, të në gjanat kalujen, baja gishëm, botë mi lekin ditë gati një bëtë e hargjojmë. E mujore, ba të fjallë, mujore më të nëshkojnë të 200.000 lek. 200.000? Po, të vjetra. Të gjendru para vështirësive të shumta sociale, banorët e fshatit Golem disa heri kanë bërë thirrje institucioneve përgjegjëse për zgjedhjen e problemit të ujit të pishëm, por ende nuk kanë marrë përgjigje pozitive.